Universiteti i Arteve kremtoi sot 60 vjetorin e themelimit, duke rikthyer në vëmendje historinë dhe kontributin e 3 institucioneve që u bashkuan për të krijuar qendrën më të rëndësishme të arsimit artistik në vend. Konservatorin Shtetëror të Tiranës, Shkollën e Arteve të Bukura dhe Shkollën e Lartë të Aktorëve Aleksandër Mojsiu. Në ceremoni morën pjesë pedagog dhe ish pedagog, studentë si dhe përfaqësues të lartë të shtetit, të cilët vlerësuan rrugtimin dhe ndikimin shumë vjeçar të këtij institucioni në formimin e brezave të artistëve shqiptar. Për shumë njerëz ky universitet nuk ka qenë thjesht një shkollë. Ka qenë vendi ku kanë zbuluar veten, kanë zhvilluar talentin, kanë gjetur zërin e tyre, ku kanë mësuar të shprehin emocionet përmes muzikës, teatrit, pikturës, apo nëpërmjet çdo forme tjetër të artit. I themeluar në vitin 1966 si Instituti i Lartë i Arteve, misioni i tij ka qenë dhe mbetet formimi profesional e krijues në fushën e artit dhe kulturës. Në fakt, ne po festojmë 6 dekada të shpirtit lirë, të rebelimit dhe të guximit. E mbaj mend mirë atë kohë kur arti ishte e vetmja dritare nga ku mund të shikonim botën. Ne artistët e rinj të asaj kohe nuk mund pajtoheshim me atë botë pa ngjyra dhe me një mendim të skicuar vetëm me vizore. Ishte kjo vatër që na dha mjetet për të kuptuar se liria nuk është një dhuratë, por një përballje e pandalur dhe një zgjedhje që duhet bërë çdo ditë. Ata që kanë qenë pjesë e stafit akademik e kujtojnë këtë rrugëtim si një proces të pandërprer zhvillimi dhe transformimi. Aktivitetet do të vijojnë edhe gjatë ditës së njëjtë në 3 fakultetet e universitetit përmes koncerteve, ekspozitave dhe shfaqjeve të hapura për publikun. Në kuadër të festimeve u ndajnë gjithashtu certifikata mirënjohje për pedagog dhe personalitete që kanë kontribuar ndër vite në historinë dhe identitetin e këtij institucioni.